Radhë të gjata janë krijuar pas drekën e sotme në doganën e qafthanës në të dy anët e kufirit. Burimet zyrtare nga Drejtoria e Kufirit dhe Migracionit bëjnë të ditur se shkak është bërë shkëputja her pasere energjisë elektrike, çka ka sjell një defekt në sistemin kompjuterik që përdoret për përpunimin e të dhënave të qytetarve. Ndërkohë është krijuar një radhë me 10 makina në pritje për përpunimin e dokumentacionit dhe kalimin e kufirit nga Shqipëria drejt Maqedonisë së Veriut dhe Anasjelltas. Të njëjtat burime bëjnë të ditur se pavarësisht defektit të shkaktuar si pasojë luhatjeve të energjisë elektrike, puna nuk është ndërprerë, por është duke vijuar me ritme të ngadalta. Pasi punonjësit e pikës kufitare të qafthanës janë duke përdorur regjistrat për të hedhur të gjitha të dhënat për shtetasit të cilët duan të qarkullojnë në këtë pikë kufitare. Ende nuk është bërë ditur se sa i rëndë është defekti teknik i shkaktuar në rjetin kompjuterik në këtë pikë kufitare dhe se kur do të mundësohet riparimi i tij, si dhe kthimi në normalitet i punës. Deri atëherë mësohet se të gjitha të dhënat e qytetarëve do të vijojnë të mbahen shënim në regjistra, për të mos bllokuar kështu krejtësisht qarkullimin në pikën kufitare të qafthanës.